Partitë opozitare vazhdojnë të kenë qëndrim të njëjtë për gjykatën speciale. Këto parti jo vetëm se kundërshtojnë themelimin e kësaj gjykate, por kanë paralajmëruar edhe bojkotimin e seancës së të premtës, ku do të shqyrtohen amandamentet kushtetuese të cilat i hapin rrugë krijimit të kësaj gjykate. Kësisoj mungesa atyre në seancë dhe mungesa eventuale e deputetëve të opozitës rrezikon seriozisht mbajtjen e kësaj seance për shkak të kuorumit të nevojshëm. Shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Adem Grabovci, shpreson që deputetët do të ndryshojnë qëndrimet që i kanë për këtë gjykatë. Po unë po shpresoj dhe du të besoj që është dhe një ditë që do të kenë mundësi për të reflektu, dhe ja që është shumë nësishme, është angazhimi jonë për të pasë një konsenzus të gjithë deputetëve. Grabovci ka thënë se specialja do të krijohet me ose pa deputetet e kuvendit të Kosovës, a i beson se deputetet do të vendosin konform interesave të qytetarëve të vendit. I pyetur nëse ditën e prem do të votohet edhe projekt ligji për gjykatën speciale, a i ka thënë se tani për tani nuk e din nëse qeveria do të procedoj këtë projekt ligj për seancë. E në anën tjetër, Teuta Haxhiu, deputete e Aleancës për Armërinë e Kosovës, ka konfirmuar për Tribuna Channel se vetëvendosje AAK e Nisma qëndrojnë prapa vendimit për bojkotim të seancës si grupe parlamentare opozitare. Pa tjetër, dhe më thonë është një qëndrim që është marë edhe në instancat më të larta të partisë dhe është qëndrim i oni përfundimtarë. Haxhiu ka thënë se secili deputet të mendoj me kokën e vetë se a është në interes të Kosovës kjo gjykatë ose jo. Ajo ka thënë se me këtë gjykatë po lekundën themele të shtetit. Haxhiu është optimiste se specialja do të dështoj të themelohet. Ndërkohë nuk e ka mohuar edhe mundësinë e organizimit të protestave për të kundërshtuar specialen. Tri partit opozitare numrojnë 31 deputet në kuvend, përveç tyre vot kundër speciales ka deklaruar edhe Duda Baljen nga 6+, ndërsa janë edhe 6 deri në 8 deputet nga koalicioni qeverisës që janë kundër kësaj gjykate që ka e rezikon seriosisht, jo vetëm themelimin e dhomëve të specializuara, por edhe mbajtjen e seancës, ku do të shqyrtohen amandamentet kushtetuese.